Mirë madhe, mirë së gjemë që kuesta nderuar, sërrisht jemi drejt për drejt me misionin tonë dhe të juaj në kuptohet provita, të cilin sonte do t'ja kushtojmë konferences 10 me ratë Federatës së Mjekve Shqiptar për Europë, e cila kësaj radhe u mbajt në Malmë të Suedisë, ku njerit në ombredhën e kësaj federate u themelua edhe dega e Federatës me Selin Malmo, por se si roli gjithë kjo konferencë, çfarë dëgjuam atje, kë krejtë e njoftuam, do të mundohemi që në fillim bashkë me bashkëbiseduesën tonë të sotme, psikologën klinike ose specialistën e psikologjisë mjekësore, Laureta Sheun, e cila bashkë me mu ishim edhe pjesëmarrëse në këtë kongres, normal me ftesë të Federatës së Mjekëve Shqiptare për Europë. Në ndërko, ne më pas do të mundohemi që përmes sa intervistave të shkutura, të cilat pa të mundësi ti marim në Malmo, nga se nuk isha unë operatorin tim ose kameramanin tim, por duke i falemdruar një kolege nga Kosova, më saktë Marigona Kuqit dhe operatorit saj, unë zhvillova vetëm dy intervista dhe dy të tjera ajo mi dërgoj përmes tashmë e dini rrjeteve sociale. Si duket hyrje në zgjata shumë, por kishin çfarë të shohim në veçanti, kur e dim se do të thonë ne këtu në Maqedoni deri tani nuk kemi pasur mundësi të kemi ndonjë takim, ndonjë konferencë me prezencë fizike, por gjitha këto i kemi bërë përmes online apo them më saktë webinareve. Doktoresh, unë seriozisht do ju quaj doktoresh, se jeni edhe doktoresh psikologe për klinike, do të thotë ju trajtoni edhe pacient, jo vetëm psikoterapeute. Për shtypjet e juaja, çfarë do të thotë pjesëmarrja juaj në këtë? Unë përsëri në provita, ishte shumë shpejt se para dy javësh isha, po tash në rolin e pjesëmarrjes në konferencën që u mbajt në Malmë, ishte një ndjenjë veçantë. Mbas 3 vitesh dolën nga guaska edhe nga webinaret edhe trajnimet e gjithë kontaktet që i bëjmë nëpërmjet rrjeteve sociale edhe nëpërmjet online webinaret ishte një ngjarje e veçantë për të gjithë, si duket. Vetë atmosfera, hyrja në sallë kishte një energji pozitive, një energji e cila reflekton të gjithandej se disa në mes veti njifeshin, që këshin qenë edhe më përpara në konferencat të tjera, mirë po edhe ne që mendoj unë veçanërisht, po edhe ty të shifnja se ishim shumë rehatshëm në atë ambient. Në ambient të parë që jashtë Maqedonie që unë e kam ambient i një strukture të tillë intelektualësh, mjek të sferave të ndryshme, specialist nga shumë vendet e Evropës, por jo vetëm mjek, kishte edhe psikiatër edhe kishte psikolog specialist të klinikës mjekësore, kështu që prandaj edhe kryetaria e federatës është psikoterapeute edhe po ajo përveç që ka kryeshkollën, mendoj është specialiste doktoresh, është edhe psikoterapeutike, pasi psikoterapeute basi ajo punonte në urgjencë dhe edhe kishte parë të nevojshme që të mbaron shkollën e një shkollë të psikoterapisë. Thash, energjia ishte shumë pozitive, njerëzit shumë komunikativ për shkak të vetë kushteve, edhe pse pak e çuditshme, të gjithë pa maska. Ne ishte çuditshme, edhe në tyve me kishim rënë, sinqerisht adaptuemi, të ofrohemi, me tek njëri tjetri se ishte era e parë, ishte era e parë, jo vetëm në konferencë, po edhe jashtë në qytet edhe për ambientet të mbjullë, ora ishte shumë ndjesi e veçantë, po ajo pjesë ndonjëherë tjetër do flasim, po këtu është për të theksuar se sa intelektualët shqiptar që mjekët, psikiatrët, psikologët klinikë
mjekët të specializuar thashtë në fusha të ndryshme, por edhe kishte edhe punonjë social, punojnë në sferën sociale, mande kishte edhe përfaqësuesit të shoqatave të grave, të cilat edhe më erdhi mirë që ishin pjesë të asaj konference, se zakonisht edhe është era e parë që ishte një strukturë sa homogjene, po edhe heterogjene në me status, por vetë klima dha një atmosferë shumë të këndshme, edhe pse agjenda e konferencës ishte mjaft e ngjeshur për një kohë të shkurtër, por arritëm të dëgjojmë shumë. Arritëm në mënyrë telegrafike, në mënyrë koncize, siç janë edhe vetë stili të folurit të jashtë, mendoj këta që punojnë jashtë Ballkanit janë më konciz dhe më direkt në mesazhe që duan të japin opinionit. Bëri përshtypje se në të vërtetë kisha nevojë, edhe të gjithë kishim nevojë që të ishte edhe një ditë, do të ishte perfekte, do të ishte sikur të debatonim tema të lira edhe nevoja që kishim këmbimin e përvojave, por atë e lam me të bëjmë nëpërmjet rrjeteve sociale që tani nuk mungojnë. Edhe tash që pasi u kthyen nga konferenca, filloi komunikimi, filloi konkretizimi projekteve që realizojnë në ato vende. Ishte diçka e veçantë se pa shumë të ri, të cilët kanë përparuar shumë në mënyrë shumë progresive, shumë më shpejt, edhe që kishin statuse dhe statuse që kishin arritë statuse të larta në institucionet ku ato vepronin dhe punonin. Edhe siç tam kishin nga shumë vendet e Evropës, kishin nga Finlanda, Holanda, madje edhe mjek shqiptar nga Afrika, nëse nuk gaboj. Nga Afrika, nga Gjermania, mëse shumëti, që dihet ato, nga Danimarka, nga Norvegjia, Suedia, normal që ishtim në një koqire. Mande kishte nga Shqipëria, normal, nga vendi am i kryetares të shoqatës. Më vjen keq që nga Maqedonia nuk vetëm ne ishi përfaqësuese, unë si eksperte edhe juve si gazetare, por mendoj se mbuluam edhe fushën e mjekësisë duke qenë në rrjedha të medicinës edhe të rrjedh të temës që ishte fokusi i diskutimit, do me thanë Covidi, pasojat e Covidit edhe novitetet më të fundit në lidhje me këtë temë. Po. Unë tani jo vetëm juve, po edhe shikuesit i ftoj që të ndjekim intervistat e para të realizuar aty edhe në një atmosferë me të vërtetë do thoja shumë të nëqeshur, pse jo, me shumë njerëz, por edhe me pak minuta të rezervuara për mua, nga se me të vërtet nuk kisha kameraman, por si që thashe edhe më parë, falemdroj kolegën time Marin Gonageci, regji, nëse është gati, mund të ndjekim intervistën me kryetaren e federatës, pastaj edhe me zotni Fadil Qitakun, e bashkërish, pastaj do i komentojmë se jo. Konferenca e 10 ndërkombëtare evropiane pati për qëllim jo vetëm që të mbliste mjekët dhe bluzat e bardha nga të gjitha vendet e Europës për të falendëruar vendet skandinave të cilët janë treguar shumë bujare me dhënien e vaksinave ndaj vendeve shqiptare. Pra ne si federatë kemi kontribuar në ardhjen e vaksinave në trojet shqiptare dhe kjo është fal vendeve siç është Suedia. Prandaj u zgjoll si vendi i radhës ku ne dham mesazhin ton që edhe pse jemi akoma në pandemi, përsëri duhet të rishikojmë protokollet, duhet të sensibilizojmë në vazhdim qytetarin shqiptar që vaksina është e sigurt dhe vaksina duhet të jepet në mënyrë masive.
Takimi ka fillu mirë dhe ka një emision të mirë që të bashkohen profesionistët e mjekësisë, shëndetësisë, që ne së bashku të shkëmbejmë diturit tona, përvoja tona, punimet shkencore, zbulimet shkencore, kështu më radhë, që të rjetëzohemi gjithashtu natyrisht, sepse Shqiptaria ka një diaspor shumë të frytshme, themi kështu edhe nga aspekti shkencor, që fatkesisht vendet am nuk po e shfrytëzojnë fare, dhe ne shpeshojmë të mësojmë nga njëri tjetri mjaft të tani do jetë pjesa ku ne do i prezentojmë punimet shkencore dhe ne jemi duke mësuar për njëri tjetrit. Po, e mirë është që s'ka me qenë takimi vetëm, do me thonë projekte dhe takime të tila plitë që dhe në tarë dhe mësë mundohet të kontribuë. Absolutisht, absolutisht. Tani ka fillu kjo federata është të bërë një punë shumë mirë, unë të i përgjoj këta. Unë vim nga Akademia Shkencës të Leadershipit, ku ne jemi duke munduar po ashtu që të bashkojmë shkencëtarët shqiptarë së bashku, kemi bërë disa konferenca dhe punimet shkencore që janë prezentuar janë nivelet dhe më ndërkombëtar, sepse ne jemi duke i ndihmuar botës me zbulimet tona shkencore dhe punimet, sepse jo edhe rënjeve tona është detyrim profesional, shpirtëror dhe kombëtar. Si shkencëtar, ne mundohemi domethënë të jetë racionalitetin në radhë parë, por truri jonë pjesë ndërmuese ka të emocioneve, ndaj natyrisht që emocioni veçantë është mundohesh të kontribuosh edhe për kombin tënë, sepse ne po i kontribuojmë si shkencëtar për njerëzimin, natyrisht aty nuk ka dallime, por është fatkesi që do të thotë vendet om janë të nguruara që të na japin pak hapësirë, dhe mund të ndihmojmë. Vetëm me dije dhe me përvojë, ne nuk kemi ndonjë aspiratë që t'ja marrim dikujt vendin, sepse jemi të akomoduar mjaft mirë në vendet tona. Si do e kishit komentuar deklaratën e kryetares, e cila edhe pse ishte shkurtër, mendoj se kishte mesazhin jashtëzakonisht të qartë, edhe gjithsesi zotëriot Qitaku, i cili tha në fund sidomos të intervistës se ne nuk e azëm vendin askujt, por disi sikur kanë mallë për ne, ashtu i bie, po nga ana tjetër edhe ne kemi mallë për ta, edhe mund të këmbejmë përvoja, pse të mos i kryqim ndoshta edhe këtu në vendet e tona. Sepse ata në vendet atje ku jetojnë dhe punojnë gjithsesi se kanë arritur suksese dhe janë vërshkencëtar të njohur. Është fat në fat keqësi. Se them fat në fat keqësi se kemi aq profesionistë të suksesshëm, por fatkesia është se nuk ne në hapësirat tona të Ballkanit nuk dim, si shta edhe Zoti Qitaku, se hapësirat janë të ngrira, të ngushta. Shka të ishte i takë, më tepër, më ishte pak të të fo, me spec, me spec ishte thënë, në mënyrë shumë, mendej, në mënyrë asertive, se faktik nuk u lam, nuk kemi komunikimi, nuk është sa kemi nevojë për ta, nuk u japim hapësirë. Ne në rast i parë ishte që i njoha këta funksionojnë gjatë kohë bashkë veprojnë, edhe që është një të ne arketipet, shqiptari janë në përgjithësi, se kur jemi jashtë, ne jemi shumë më të bashkua, shumë më kohedjent në mes veti, edhe shumë më të solidarizuar, edhe shumë të gatshëm që të ndihmojmë. Këtu, Ballkanit disi, vetë toka e Ballkanit ka një tension, një farë, në marrëdhëniet njerëzore, ka forma të ndryshme të gjelozisë, të kushta mban i pari bajrakun, e këto sende që na pengojnë edhe në kanë hyrë edhe në mos flasim për sindromin politik, që të mosim në ato tema, po do me thënë, nuk janë të rahatshëm komot që të shkëmbejmë përvoja në këto hapësira. Atje kishte mjek në paus që patë të rastin të takonit. Kishte të këthejmë për sëri në ke doktor Esha dhe ke Zoti Fadili, po ishin të gatshëm që të presin mjek nga Macedonia, nga Shqipëria, nga Kosova, nga Preshova, të gatshëm që të edukojnë.
Edhe ajo është një fat i madh. Po që se ka nevojë edhe të vinë për shembull për një kohë të shkurtë të organizohet ajo, ajo është një po besoj ka shpresë se mundet edhe shoqata e mjekëve shqiptar këtu që të organizon një takim të këtill, që të njoftohen të rritë specialistë, specializantë të vërtet, edhe specialistët të shkojnë në subspecializim të këta mjekë të cilët këshin statuse me të vërtet për lakmi edhe për krenari. Sa i takon doktoreshës Aurora një grua që reflekton të mirësi, një grua shumë e fortë dhe një lidere e veçantë sa pata rastin të atakoj, që vazhdon të vazhdon ta kryej statusin e saj si kryetare federatës me sukses, veçanërisht nëse hapin faqen e federatës do të shohin veçanërisht aktivitete të ndryshme ku ka fokusi për Covidin, informata shumë relevante, por edhe në sfera të ndryshme siç ishte muaj i kancerit të gjirit ose shqesime tjera trupore ose psikike. Doktor Aurora kishte autoritet edhe kishte energji që të ballafaqoj me çdo gjë në me faktikisht me në shumë e qetë edhe shumë e përmbajtur në çdo temë edhe në çdo diskutim, edhe pse ka bagazh intelektual, bagazh profesional të pasur. Kjo federatë është për mua, mendoj kjo se ishte edhe hera e parë, vetëm për shtypja ime, nuk do të thotë se cili e ka mendimin e vetë, për mua është një thyrje akullit e bashkimit të intelektualve shqiptar profesionistë të kategorizuar. Vetë edhe ambasadori i Shqipërisë që ishte në Suedi e tha se në paraqitjen e tij, në fjalimin e tij hyrës madje ishte, po, nëse nuk gaboj, po. Se faktikisht vetëm mjekët janë bashkuar tash për tasin të mendoj shoqata ka të ndryshme, po të kësaj kategorie edhe shpreson edhe tha mesazh shumë të fortë, se tha tash përveç mjekëve do të kemi edhe të inxhinierët, kemi profesionistë të tjerë që mund të formojnë shoqata të tilla, të cilat jo vetëm që kontribuojnë që e realizojnë vetveten atje në jashtë, ato mund ta realizojnë vetëm vetveten, por është simptomatike ajo se tek ta intelektual gjeta, tek ta profesionist, mjek, specialist, për shkak të mallit për adheun, për kontributin që mund t'i japin direkt, do me thanë, borgjin moral që e kanë, së pari ndaj prindve, së pari ndaj qytetarve të vetë, ata bënin shmos që të bëhet një far urë ndërlidhëse në mes të federatës edhe të profesionistëve që janë në Ballkan. Po. Ne dëgjuam edhe doktoreshën Aurora kur theksoj rëndësinë e vaksinimit, por ndoshta këto e lajmë pak së më vonë, nga se edhe mjekët tjerë të cilët pa të mundësit ndjekim, nga se ndoshta ju keni ndjekur më tepër, sepse unë vrapoja që të gjej dhe një kameraman të lirë që të më mundësoj realizimin në dhe një intervjist, ose të thënë më saktë, zgjeroj rrjetin e kontakteve në sa zgjët tjetër. Edhe tani, derisa ne do kthehemi sërisht, shofim edhe dy intervistat të cilat shumë shpejt dhe në mënyrë telegrafike pata mundësi ti gjiroj derisa ishte një aspauz, nuk ishte, më nuk mund të themi shkëputje, por ja që ti ndjekim se çfarë do na thotë zonja Anila Borger edhe kolegu juaj psikiatër nga Struga e Maqedonisë së Veriut.
Regji? E tani shikoj standeruar i ftoj që të ndisni edhe këtë intervistë me zonja Nanila, e cila fillimisht vetë do prezentohet se në cilin funksion ka orë këtu në këtë takim të mjekëve. E kreç çfarë tjetër ajo mendon rreth këtij takimi? Për emisionin Pro Vita, kuptohet. Tresh, faleminderit për mundësinë për dorë intervistë në këtë emision shumë të këndshëm dhe me një gazetare kaq të kanë impulsive dhe pozitive. Unë jam Anila Borga, jetoj 30 vite në Gjermani dhe koordinoj, si profesion, koordinoj një projekt shëndetësor që merret me migrantët në Gjermani, projekt që është goxha i zhvilluar në Gjermani dhe koordinoj edhe një projekt tjetër që merret vetëm me gratë, vajzat, migrante dhe familjet e tyre. Në këtë projekt kemi dhe koordinatore shëndeti që janë shqiptare. Unë jam njëra nga ato, po jemi katër në qytetin ku jetoj unë, dhe ndihmojmë vullnetarisht gratë shqiptare, fëmijët e tyre dhe kuptoj dhe familjet e tyre për të gjendur sa më mirë në Gjermani në anën shëndetësore. Flasim për temat e shëndetit, shëndeti gruas, shëndeti fëmijës, shëndeti shpirtëror, çfarë bën migracioni si proces me shëndetin shpirtëror tonin dhe ndihmojmë për problematika të ndryshme që na shfaqin gratë, sidomos gratë, po edhe burrat, në takimet tona të ndryshme. Do doja të më thënë edhe ca çështje tjera ti trajtoni me ju, po duke marrë parasysh faktin se këtu kemi shumë mjek edhe persona profileve të ndryshme ose profesioneve të ndryshme, tani do doja vetëm një mesazh të juajin në adresë të gjithë këtyre që po e ndjekin këtë kongres të vjetër të Federatës së Mjekëve Shqiptar për Europë. Jam tepër krenare që t'jem në këtë konferencë, jo nga ana ime private, nga interesi privat, por nga një interes, mund të them dhe interes kombëtar, si shqiptare. Ndihem tepër emocionuar të takoj kaq shumë inteligjencë shqiptare që fatkeqësisht jeton në truallë të huaj, po edhe inteligjencë shqiptare që jeton akoma në truallë shqiptar. Kjo është nder shumë i madh që u takuam sot bashkë. Dhe ndihem tepër emocionuar që kaq shumë inteligjencë, kaq shumë emocionalitet ta ndajmë me njëra tjetrën dhe pse jo edhe përvoja tona ti ndajmë me njëra tjetrën dhe të bëjmë diçka pozitive për gratë, vajzat shqiptare, po dhe për familjet e tyre, kuptojt, për të gjithë shqiptarët nga ato që janë. Po, ishte kënaqësi t'ju njoftoj, faleminderit, besoj që ndoshta sërish do takohemi ndonjëherë dhe në një intervistë pak më të zgjeruar. Në ndërkohën e falenderoj edhe kolegën Marigonën, të cilën e takova këtu dhe e cila bashkë me operatorin e saj mi huazoi ca minuta atë, sa do kudo që s'paku disa intervista të shkurta ti voi. Shikues të nderuar, qëndroni nëse eventualisht mund të incizoj edhe ndonjë intervistë me ndonjë mjek tjetër. Një nga mjekët të cilët i takuam këtu në këtë Kongres të Federatës së Mjekëve Shqiptar për Evropë është edhe doktor Imri Demisaj nga Maqedonia e Veriut. Ndërimet e mia, faleminderit që në datë kohë erdhët, domethënë duke lanë kongresin për të më dhënë këtë intervistë, unë duke shpituar, do më dhënë për të shfrytzuar kamerën, ma mundësoj edhe kolegja ime, cili do ishte komenti juaj saj për këtë kongresit, dhe në përgjithësin do një mesaj, do një opinion të juaj në rreth gjendjes shëndetësore COVID-19, qoftë në Suedi, qoftë në Maqedonisë, besoj se e ndjekni situatën. Faleminderit për pyetjen, faleminderit për intervistën. Shkurtimisht mund të them se kjo konferencë është një iniciativë mirë për që iniciativa gjermane të përhapet edhe në vendet nordike, është fjala për Shoqatën Evropiane të Mjekëve Shqiptar, dhe shpresojmë se kjo shoqatë do të krijojë ura bashkëpunimi në nivele të ndryshme për të gjetur mundësi të ndihmesës të ekspertëve evropian në anët tona, në viset, në trojës shqiptare. Doktor, ndoshta ndonjë rast tjetër më intervistë më të zgjeruar do bëjmë, po tani një mesazh të juaj në adresë të shikuesve të emisionit Pro Vita, sidomos nëse e dini faktin se apo jo, ne në Maqedoni domethënë ende kemi masa rigoroze sa i përket çështjes së pandemisë. Si e kishit vlerësuar ju këtë? Në një mesazh se shoh se ende mani po sigurisht Në ndër të radhët jeni, them drejtën.
COVID-19 duhet të merret seriozisht, vaksinimi është një nga masat më të rëndësishme për të ardhmen, nuk dim më shumë, nuk e dim nëse këto variantet e reja do të jenë të ndjeshme ndaj vaksinimit ose nuk do të jenë, sidoqoftë një thirrje që nga ana e shoqatës sonë i bëhet popullatës është që të informohen sa më shumë edhe të mbajnë qëndrim për të mirën e tyre, për shëndetin individual dhe për të mirën e shoqërisë në të cilën jetojnë. Faleminderit. Mendoj qofsh. Suksese në punën tuaj. Mirupafshim në studio. Gjithsesi jeni miqtardhur drejt për drejt për shikuesit e Provitës. Derisa unë isha duke kontaktuar me tashmë kryetaren e zgjedhur ose të posa zgjedhur të shoqatës në fakt Federatës së Mjekëve Shqiptar, por me Seli ose Degën e Federatës në Malmo, unë besoj se regjia do mundohet kontaktoj me te që të shofim se si edhe ajo do e kishte vlerësuar këtë konferencë, çfarë krejt ka për të thënë në adresë të shikuesve tanë, kudo që do të na ndjekin. Dhe në ndërkohë, derisa ne presim doktoreshën Topi për ta marrë në linje telefonike, thënë më saktë përmes Skype, do vazhdojmë. Si duket jemi? Alo? Më dëgjon? Përshëndetje, doktoresh. Besoj se po shifemi. Na dëgjoni? Po, ju dëgjoj shumë. Po. Mirë se erdhët dhe faleminderit që pranuat ftesën të jeni drejt për drejt në studion e emisionit Provita, televizionin i Maqedonisë së Veriut, programi në gjuhën shqipe. Urime postin aty, për aty nuk pata mundësi t'ju uroj nga se e patë edhe vetë se ishte një konferencë me më tepër persona, ishte në një organizim aq të shpejt, por shumë çka kuptuam, shumë kë takuam dhe fjala është për ju, dhe me thënë, për shikuesit e Provitës. Festën. Si, e vlerësoni konferencën? Yes, ishte një, unë knaqa që boli më mirë se që të duar, prej kohësh e diskutonin dhe vizitonin nga Europën, që është dhe kryer dhe kryetarja e Federatës së Mjekëve Shqiptare në Europë, e kishim diskutuar prej kohësh, të paktën bërë disa plane, por nuk e mendonim, domethënë që do të na shkonte vërtet aq mirë dhe jam shumë e lumtur për gjë. Unë jam bërë pjesë e Federatës së Mjekëve Shqiptare në Europë, pak a shumë në periudhën kur nisi këtë, nuk kisha dëgjuar më parë për organizim dhe me shumë kënaqësi përgjigja po ftesës të autorës për dy arsye kryesore. Ata që jetojnë jashtë vendit e dinë e shumë mirë se sa e madhe është dëshira që ti të jesh në kontakt me persona të tjerë që flasin gjuhën shqipe, aq më tepër kur i përkasim të njëjtin profesion, dhe për më tepër për qëllimin që ka ky organizim që ne përderisa e derdhim mundin dhe djersin tonë në spitale të huaja, të mos të japim dhe një kontribut minimalist në vëndin tonë, në qofë se pa diskutim lim nevoja. Dhe nevoja nuk është duhet. Po, Zënja Topi do të thotë, ju jeni tashmë kryetare e Degës Federatës, apo jo në Malmo, por ju zgjodhat aty, derisa edhe ne ishim aty, edhe antarët e tjerë, qoftë në kryetarë, sekretarë. Pastaj edhe një bord, vëzhgues apo si i binte, tani ju lutem na i tregoni një çik këto detaje dhe normal cili është qëllimi i tashmë Degës së juaj të krijuar, cila do të funksionon në ombrellën e federatës apo jo, e pastaj pse jo edhe një çik për aktivitetet dhe synimet e juaja dhe a do të veçohet diçka në diçka Dega e federatës në Malmo si kryetare që jeni ju. Ne nuk kishim folur kur, do më thënë, se si do të organizoj grupi ose bordi drejtues, unë nuk a ishen farë me qëllimet e këtë për të vetë me në arsye dhe ato që ishen aktive në konferencë, ku ne diskutuam paka shumë se
se kush do të zgjidhe në bordin drejtues, sigurisht u bë në formë demokratike, por duke dashur që emrat e ishin individ, të cilët që prej më shumë se një viti kishin dhënë kontribut në këtë federatë. Sepse duhet të kuptojmë një gjë që kontributi ju është vullnetar, kështu që individi vënë në dispozicion, jo vetëm ne si mjek vënë në dispozicion, jo vetëm një uri, por vënë në dispozicion dhe gjënë më të shtrenjtë që ka çdo njëri nga ne, që është koha. Dhe unë ezitova në fillim që ta pranoja si post, sepse është një përgjegjësi. Dhe në momentin që ti e pranon dhe thua po, aq më tepër përplitet për një nismë vullnetare, përgjegjësia është e dyfishtë. Pra të duhet të planifikosh dhe të gjesh kohë, cilën ja merë profesionit tënë, ja merë vetës tënë dhe të gjitha ja merë familjes tënë. Me gjitha të, po më diqë u gjodhë, unë jam shumë e lukur që atë kam mjekë të cilët një për aftësi, për përkushtimin dhe për seriositetin në punë dhe mjes, dhe mbi gjitha një person që duhet ishte, pa tjetër, Zotë Javni Dervishi, një njëri me shumë potenciale të temi, për gjitha që ka një background shumë të fort në marrëdhëniet sociale dhe politike dhe krijon ura shumë të forta edhe me organizatat qeveritare, temi lokale, që të quen të vuna, gjë që është një pike fort për degën tonë federatës, në qoftë duam të ndërmarim të rëndësishme. Fillimisht i keni apo jo statistika tani më veç si dege e kësaj federate për numrin e mjekëve në Suedi, për në Gjermani, sa do ku do e di, deri dikun, Zvicër e di që kemi, ma gjeni kemi edhe në Shtetet e Bashkuara, dhe gjithë kundi mund të themi. Në Suedi si që ndrën puna, më duket se kemi mjaft mjek, po ja që s'kemi pasur rastin, tani besoj që e keni listën, apo do e bëni? Jemi në projekt duke punuar për këtë gjë. Avniu, Zotë Dervishi, pra ka bërë një thirrje që gjithë, jo vetëm mjekët, por edhe personat të tjerë që punojnë në fushën e shëndetësisë, infermier, logoped, fizioterapeut, pse jo dhe dentist, që t'i bashkohen organizatës dhe degës së federatës, nuk kemi realisht në mishi për të themi të mirë fillt. Unë në fillim, kër ka marrë pa ta munduar që nuk për i mjekë ishte shumë i kufizuar, por jam shumë e lumtur që jam e gabuar, gjithë një njohë shumë e më shumë, mjekë shqiptarë të Shqipërisë dhe shqiptarë të Kosovës. Sigurisht, ne që jemi mjekë Shqipërisë, nështë ta kemi ardhur në një moshë më të rritur, përshkak për vetë zhvillimi së si ka ardhur grimi shqiptarëve të Kosovës, të një grimi tyre këtu, shumita për mjekëve janë nështë ta lindur dhe rritur këtu. Kështu që unë shpesh identifikoj nga emrat se i cilës kur ne kemi konsulta ose dërgojmë ose na vinë një pacient më vjen mirë që ruajmë identitetin në përmjet emrave që më të sipërisë. Në mënyrë telegrafike, doktoreshu, lutem temat të cilat do i kishit vequar, ndonë se se cilja tem, se cili mjek apo profesionist tjetër në fushën e vetë, i kishte me dëvërtet temat mjaft interesante, të ju vetëm interesante, po ishin të më thënë edhe temat të cilat me dëvërtet preknin dhe e tangonin realitetin aktual, qoftë me pandemin, po qoftë edhe temat tjera. Pasta edhe mos lasim për vitaminën D, për cilën ju ishit aty, të më thënë, edhe një tem... Atë të dishin që për një qëllim tjetër, por kua ishte do të fisa për sfida që ka vaksinit një Covidit, në fakt, dhe pse nuk e arritëm sepse rrjedhja mori një rrjedhja zhvillimi në gjarëve mori një tjetër drejtim, ishte një aktivitet shumë në gjeshur dhe që pasoj edhe nga një aktivitet tjetër. Që për munges të kohës, unë atë dhe nuk të të fëgjistja për... Po me që thatë në njën nga webinaret ju kam dëgjuar, prandaj tasha për rëndësine vitaminës D, por cilat tema do i kishit të... Tani ndështa nuk do është fert, them do i kishit vequar, po me gjithat do një tem e kishit vequar, apo jo? Sidomos ajo që kishte të bëjë me COVID-19, vaksinat. Po, pjesa e vaksinimit, unë personalisht, tema që kisha përgatitur dhe që do të shkruhet edhe në buletinin shkencor që ne përgatisim si federatë, ishte mbi çfarë sfidash ka vaksinimi nga COVID-19 dhe çfarë sfidash e presim. Mos harrojmë që shumë individ, pavarësisht se jetojnë edhe në vende të zhvilluara, pra duke mos përmendur individët që jetojnë në vendet tona, refuzojnë të marrin vaksinën. Në pretendime të shumta,
ide konspirative dhe teori konspirative që kanë dëgjuar, ndërkohë që ajo që unë do të veçoja ishte që vaksina është e sigurt, kështu që duhet marrë nga të gjithë, jo vetëm nuk do të na shërojë nga Covid, nuk përsëri nuk do të prekemi nga Covid, por duhet kuptojmë dy gjëra të rëndësishme nga vaksinimi. Transmetimin, pra, e, që kanë që bën një individ i vaksinuar, ndaj një individi në krahasim me një individ pa vaksinuar, është pra minimalist. Pra ne shmangim transmetimin e mëtejshëm të virusit, kontaminimin e individëve të tjerë, dhe bi gjitha ulim edhe vdekshmërim, sepse ka shumë raste, ne nuk kemi që individët e vaksinuar nuk prekin nga Covid-i. Sepse Covid-i është një grup virusi që i përket, të themi në gjuhë popullore, grupi të griprave, të virozave, dinore, të influencave, të son mutacione, ashtë të që e dim të gjithë të njërë, që që mund të prekin, edhe pse jemi vaksinuar. Por, pasojat fatale që Covid-i dhe, nuk ndodhin në individ të vaksinuar. Pra vdekshmëria ullë, pra e theksoj, ullim vdekshmërin, ullim transmetimin nga një individ. Vaksina është e sigurt për gra shtatë dhëna, unë personalisht kam vetë paciente të cilat futen në risk group, sepse janë paciente me diabet, të cilat janë aktualisht dhe shtatë dhëna dhe e kanë marrë vaksin. Vaksina nuk futet, edhe ajo që quhet mRNA vaksina mRNA, në, nuk futet në gjenomen e përdoret një lloj pjesë e RNA-s mesazhere të një virusi që pra për të nxitur të themi për ta bërë më të thjeshtë për të nxitur përgjigjen imune të individit, por nuk është ajo i bashkohet gjithashtu, për të dhënë ndryshime të neve të pasardhë. Kështu që rekomandohet dhe nga OBSH-ja te gratë shtatë dhëna, sepse pasoja që Covid ka, dhe gratë shtatë dhëna qofshin me smundje të tjera në bazë, qofshin gratë të shëndosha, pasojat më tjetë fatale, të nëna dhe të fëmija. Dhe aktualisht OBSH-ja ka të në pro, pra ka dhënë një ratim e vaksinës për fëmijët 12-17 vjeç, por e ende jo për fëmijët 12 vjeç. Dhe pse në Kinë, ka filluar vaksinimi, dhe është bërë janë disa studime trial që vazhdojnë aktualisht për fëmijët nën që është një lloj tjetër vaksine që në fakt në listën tonë Europë nuk është ende miratuar. Cili ishte komenti mjekëve për dozën e tretë? Doza e tretë ka qëndrime të ndryshme në vende të ndryshme. Disa thonë pra sipas OBSH-s nuk është urgjente për individet e shëndosh, por për kategoritë të caktuara, ato të quajtur risk group, duhet dhe për të gjithë personelin shëndetësor dhe kategoritë të tjera individësh që janë në kontakt me njerëz, pra njerëz që punojnë në kontakt të vazhdueshëm dhe të ndërsjellë me individ. Sa do doja të zhvillonim bisedën shumë gjatë, ose t'ju kam këtu në studio të flasim edhe për rëndësinë e konsumimit të vitaminës D, jo vetëm tani gjatë kësaj pandemie, nga se gjithë kemi konsumuar, ashtu doli fama vitaminës D, ju e patët një temë shumë të rëndësishme, por jo atë në konferencë, por normal se ju ndjeku edhe në webinaret e federatës, kur thatë se vitamina D është jashtëzakonisht një farloj, mund të qua jonë, se unë jam laike, dhe me ta nuk jam jeke, si një farloj parandalimi apo i laqi për gratë me kancer në gji, por nëse konsumohet, pasi që të bëjmë analizat e nivelit të vitaminës D apo jo. Shkurt për këtë, edhe pastaj krejt për synimet e juaja si kryetare degës federatës në Malmo. Ideja është që vitamina D është implikuar në shumë smundje të spektrit kancerogjen, smundje të tjera të lidhura mendore, zhvillimin të prapaperit të fëmijë, pra është shumë e studiuar. Në konkretisht, unë personalisht nuk kam studiuar vetë rolin e vitaminës D në kancer, pasi kërkimi im shkencor lidhet me receptorët e estrogjenit në kancer. Por edhe vitamina D është një hormon, pavarësisht se ne i referohemi si vitamin, kështu që dashur pa dashur, duke qenë që studioj receptorët që futen në bërthamën e qelizës, jam lidhur dhe me këtë lloj vitamine në fushën e kancerit dhe veçanërisht kancerit të gjirit. Është parë që gratë që kanë pasur nivele optimale të vitaminës D, e kanë pasur një risk ose të themi një incident më të ulët për të prekur nga kanceri i gjirit krahasuar me ato që kanë pasur nivele deficitare. Ndërsa për sa i përket
përdorimit gjatë periudhës së kimioterapisë apo pas operacionit, pra rrimë këmbjes pas operacionit të kancerit të gjirit, duhet kemi kujdes që ajo shikohet efektive, pra këto studimet janë të dyarshme. Një pjesë e tregon që në rast se ti abuzon, atëherë merr një efekt krejt të kundërt, në vend që të stoposh rritjen e atyre qelizave të mbetura kancerogjene, mund të marrësh efekt të kundërt. Por është parë që prandaj duhet të testohet dhe të merret me ato individ që vërtet kanë deficit, pra që të arrijnë nivele optimale. Nëse individi e kanë në nivel optimal, nuk ka nevojë që të marrë doza ekstra. Dal nga dal të rumbullaksojmë bisedën me ju, ose këtë intervistë të shkurtur për mes Skype, me atë se cili do jetë hapi juaj i parë si kryetare e degës së federatës në Malmo, cilat do jenë aktivitetet nëse mund t'i zbuloni apo jo, apo ndoshta ende jeni duke menduar se si do të veproni që planifikoni. Ne patëm bërë një mbledhje të shkurtër para disa ditësh, ku një pasi u kthyem neve. Pasi u kthyem neve pas mbrëmjes festive. Ishte një krejt spontane, e shtyrë nga unë dhe e realizuar nga Aurora, dhe duke qenë që ishte në një po rekord, e lajmëruar në ora 1 dhe vdekja u bën në ora 3, shumë pak prej bordit ishin pjesëtar, por një nga pjesëtarët më të rëndësishëm, sekretari, zotja Avdi Dervishi, ishte me ne dhe ne e bëm një plan të themi para prak, ku hapi i parë do të jetë një mbledhje me të gjithë anëtarët e bordit dhe bordin kontroll. Ku do të diskutohet përveç ambicieve dhe planeve që ne duam të kemi, pra kush janë qëllimet për vitin 2022, duke u mbështetur dhe mbi kalendarin të themi mjekësor, pra për ditë taktuara që kanë sëmundje të ndryshme që ne mund të kemi menduar të organizojmë webinare të ndryshme në bashkëpunim gjithmonë me federatën dhe Aurorën, dhe për të parë dhe se qëfar mundet dhe për të ndarë pak ato detyra, se ku do të përqendrohet dhe qëfar mundet të marri për sipër, se cili prej nesh. Dhe, krejt për fund, mesajin në adres të atyre që në ndjeknin, qofshin shikuesit e regullt, po pse jo ndoshta edhe kolegët e juaj këtu nga Maqedonia Veriut, por gjithsesi se emisionin Provita e ndjek edhe diaspora. Ndoshta tani të tjetë do e ndiqni edhe ju, nëse se keni pasur rastin të ndiqni. Edhe ju pres në studio drejt për drejt, atëherë kur do keni mundësi, po. Me knajsi, mesajën në të po pandemie, ku shikojmë që virusi po pëson mutacion, po na vijnë forma nga më të ndryshme dhe rezikojmë të jemi afër një lockdowni të arshëm, mund tjetë asgjë tjetër për vetë. Vaksinoni, vaksinimi është i sigurt, mbroni veten, mbroni dhe të tjerë. Uli dëshmërinë, nuk infektoni njerëz të tjerë. Vetëm kështu mund ta mposhtim këtë lloj pandemie. Nuk ka rrugë zgjidhje tjetër. Dhe të mësojmë nga gabimet që kemi bërë në valët e mëpërpashme në fillim të pandemisë, ku është abuzuar shumë me trajtimet. Dhe unë jam e lumtur që kam qenë pjesë e një sistemi që ka mbajtur një qëndrim të drejtë tjetër, qoftë përsa i përket izolimit, po mbi gjitha përsa i përket trajtimit që ne i kemi bërë Covidit, ku nuk kemi abuzuar as pak me kortizonikët, me antibiotikët, me ullusit e gjatë. Dhe patëm një vdekshmëri që unë në mënyrë të ndjeshme duke arru në nivellet e vdekshmërisë që Suedia ka patur dhe vitën e vitën. Pra ndaj në të rëndësishme të bashkëpunime që ne të shkëmbejmë eksperiencat, të shkëmbejmë protokollet dhe të unifikojmë dhe se jo dhe protokollet e rëjtë. Doktoresh, ishte knatësi që kemi drejt për drejt për me Skype në emisioni Provita. Unë sincerisht presoj se ndo njëherë do ju kemi në studio me prezencë fizike, ashtu si që ishim ne të kju për herë të parë, do me thëmë prej kur u shpalë pandemia, me prezencë fizike në një konferencë të tij, ku ndoshta disa minuta na u deshtën të mësojemi pa maskë, pa diferencë ose distancë. Edhe pse të vaksinuara të gjithë, do me thënë edhe të gjithë ishim të vaksinuar, por prapa e ndjesia pa maska e harruam Covidin, përveç sa kur filluam të diskutonim temat. Rregull, me gjithë atë dim se Suedia ishte diçka krejtësisht një shtet në vete, kishte ato protokollet e veta nëse i kishte, po me gjithë atë ishte knatësi dhe ju falendrojnë që na mundësuat edhe neve të jemi pjesë e kësaj konference. Shifemi ndoshta ndonjëherë edhe drejt për drejt.
në Rita. Ju faleminderit dhe juve. Ju uroj shëndet dhe gjithë të mirë. Gjithashtu. Laureta, ne do të shkëputemi nga linja e drejt për drejt për të vazhduar, ja e dëgjuam edhe kryetarën. Shumë çka kemi pasur mundësi. Ta pyesim po ja që po. Kaq. Edhe për kaq i falenderoj shumë. Po. Se megjithatë është me një fëmijë të vogël dhe ndoshta u desh të vajzëm duket ta. Okay. Atë që ishte më relevante, tha kryetarja tash e degës të federatës, me shumë koncize dhe me mesazh i mirë. Mesazh i mirë i për në lidhje me vaksinimin, ajo që na tangon të gjithëve, jo vetëm profesionistëve, por edhe bashkëpunëtorëve mjekësor, po edhe popullatës të cilët janë ndërgjesuar dhe i kanë marrë vaksinat në rregull dhe brengosen ende bregosen për shkak të nivelit të ullët në Republikën tonë ata që edhe ato që kanë marrë vaksina. Kjo është një temë shumë e dhimshme edhe shumë e konsumuar, por ja vlen edhe një të theksohet se si që tha, ju e keni të shkruajtur e cituat në biset kur pinin kafe. Se në fillim jepshim në Shqipëri, jepshim nga 500 ose 1000 euro për të vaksinuar. Po, atë, po tash nuk duhet desha unë ta them, po. Do ta vështi se ishte interesant, domethënë ishte një shembull cilin edhe ju e dëgjuat edhe gjithë mjekët aty. Po ndryshe do ishte sikur ta kisha këtu mjekun i cili e tha atë, tha, dikur i pin 500 deri 1000. Ne jemi transmetues të konferencës së mesazheve. Euro për të siguruar vaksinë tani po ndodh në Shqipëri edhe vendet e Ballkanit e kundërta tani po them atë, apo jo, ato, po. Që e than një nga ligjeruesit po. Në konferencë, tani po japin të holla për të mos marrë, por për të marrë certifikat, fatkeqësisht, po. Si e kushtë të komentuar edhe këtë. Në ndërko, mund edhe ca slajde, vetëm thjesht të shopim atmosferën për mes fotografive të cilat na i montoj kolegu im Ekrem Sabedini. Normali sigurova nga federata apo nga telefonim celular, të shë nuk di nga erdhën krejt. Ca fotografi, dhe resa ju e vazhdo një bisede? Shumë qka për të thënë. Do me thënë konferencë një ditore, po konferencë me specialistë të lëmëjve të ndryshme, specialistë në fushat e tyre, që kanë kontribuar dhe që janë të gatshëm edhe ne në Ballkan të na ndihmojnë, por duhet siç tha edhe e psikiatri Strugan që doktor Imriu duhet me ato urat si e këshin lithë Suedin me Danimarkën, ur materiale ajo ishte që e shifshim, do t'a lidhim ne virtuele ose me kontaktet në kësi takimesh edhe nësi konferencash të ndajmë përvojat, se si qëta vetë doktoresha Topi janë bërë abuzime për shkak të gjendjes, nuk janë abuzime të qëllimit, po edhe për shkak të teorive konspirative më tepër, e kështu që ta është mirë që të faktikisht që protokolet e trajtimit të jenë të unifikume, ajo është lëmije mjekve, por edhe ne si psikolog përmbajtjen suportin psikologjik duhet ta kemi sistematik edhe të ketë edukacionet të veçanta edhe për psikologët, psikoterapeutikët, se kjo është një gjendje jashtëzakonshme globale, nuk është vetëm te ne, edhe që të dinë në mënyrë të mirë fillte, veçanërisht kolegët e reja të mirë fillte trajtojnë shqetësimet të përditshme që si pasojë e Covidit, qoftë ato që kanë kaluar Covidin, qoftë ata që kanë që brengosen, që mos muhen. Edhe intensiteti i ankthit edhe i depresionit dita ditës po rritet te individë të çdo grup moshe,
edhe që duhet trajtuar në mënyrë shumë koncize, shumë me protokoll, ata të cilët janë të shkolluar kanë subspecializime në për trajtimin e këtyre shqetësimeve të realizojnë atë teorinë në praktikë e tash që janë është mjaftë nevojshme. Ca të kthehemi përsëri te konferenca. Nuk komentova zonjën Anila, e cila një grua e cila e moshës në mes të moshës të rrit, mendoj më e rritur në krahasim me mjeket e reja që kishin pasur që pata rastin ti takoj, që kanë mundur disi të deportojnë edhe që të arrinë statusin e tyre profesional me anë të bursave, po edhe me normal, pa studimet e tyre, pa aftësitë e tyre dhe pa punën sistematike të tyre dhe nuk do të arrishin atë status. Por disi pak më lehtë do një thonje kanë pasur. Po të reja të cilët kanë pasur mundësi për mbajtjen ose të prindërve ose të shtetit edhe kanë mundur të arrin në atë nivel që ishin atje të reja, entuziaste, shumë të gjithanshme, jo vetëm, nuk ishte vetëm shkenca, vetëm për mjekësia, por e palmë se edhe tradita tona kombëtare, ne festua bashkë edhe festën e 28 nëntorit. Po, aty u pa se aty u pa se nostalgia që kanë për vendin, për kombin, edhe mikpritja shumë mikpritja e jashtëzakonshme që na bën Nikoqirët e atjeshëm. Të kthejmë te prandaj desha ta përmend zonën Anila. Po se mikrofoni i emisionit mund të vetëm desha ta pyes për la Juve ta përmbytim nga dalë. Vetëm ta theksoj se një individ i cili ka qëllim të caktuar dhe don të arrijë sukses edhe të ndihmon, mund të arrijë në çdo moshë. Kjo është zonja Anila Borger, më fal për mbiemrin, e cila kishte kryer fakultetin e inxhinierisë të kimisë në Tiranë, por që për shkak të objektive kishte migruar në Gjermani, edhe që kishte marrë me voluntarizëm, me 5 vjet kishte punu dhe ishte orientuar tash fokusi ishte në aspektin social, ndihmesën sociale, për të cilën kishte marrë edukim special, edhe që vetë tha që 12 vjet punon me mërgjimtarët për mërgjimtarët një projekt i cili që është shumë domethënse se projekti i cili kene duhet të bëhet jo për mërgjimtarët po për vendasit tonë, edhe bash fola me Anilën, bash dje komunikuam, thash ki projekt është shumë i përshtatshëm jo për mërgjimtarët, po për popullatën ballkanike, shumë i përshtatshëm, mbasi Republika e Gjermanisë jepte donacion të posaçëm për integrimin e emigrantëve në planin shëndetësor, domethënë ndërgjegjësimin e tyre që të kenë kontrola të rregullt të parandalimit, se parandalimi është ilaç edhe më i lirë edhe më i lirë dhe më i shpejtë edhe më i mirë dhe më efikas që te ne për fat të keq mungon ndërgjegjësimi dhe vëdësimi për kulturën e shëndetit trupor, të mos flasim më për kulturën e shëndetit mendor që është një stigmë ende është tabu edhe që folet pak.
Ajo kishte arritur që të jetë supervizore 30 moderatorëve në Mosgaboj, që 4 ishin shqiptar, edhe që në mënyrë sistematike ku me vullnetarizëm, se kishte bagazhin, thane e kemi bagazhin e socializmit, si do të thashe edhe unë jam asaj gjeneratës se më tepër do vullnetar të pagojmë se do të punojmë pa pagesë se ashtu është sistemi shkollor ishte në atë kohë. I gjeneratës time dhe të anilës, por që kishte ishte mjaft të realizuar se kishte feedback shumë të mirë nga vetë target grupët që punonte nga migrantët, por edhe nga vetë përmbajtje e qeverisjes lokale që i kishte dhënë disa lëvdata për punën sistematike dhe të palodhshme që e bënte. Krejt për fund, doktoresha. Ishte kënaqësimet vërtet që patë mundësi të jemi pjesë e kësaj konferenci, ndonëse shumë shka ndodhi shpejt, mbrenda një dite dhe thot, por me gjithat arritëm takojmë njerës, dëgjojmë. Shumë shka për të thënë. Shkëmbejmë përvoja, me gjithse unë fatë keqisht nuk pata kameramanin tim, edhe për fatë keqisht nuk pata mundësi të realizoj një sër emisionesh me shumë persona ekspert të fushave të ndryshme të shëndetësisht, por besoj se erën tjetër do jetë më ndryshe. Do të bëjmë një projekt bashkë, nëse është më katë të lishoj qita ato persona. Se cili që foli, që kështë mundësi të folën, përshkak të dëshashtë në ngjyshë, është kapitull në vete, është kapitull për të cilën mund të flasim veçarisht. Unë prandaj edhe i mora këtu folësit edhe për se cilin, për shembull, edhe pse zgjatë nga 10-15 minuta fjalimi i tyre, po, fjalimi i tyre ishte shumë goncist, po shumë domethënës edhe që është një temë e veçante e një discipline të medicinës, qoftë nga në shumë sfera të ndryshme të medicinës. Kishim të specialist të urgjencës mjekësore, kishim që ishte edhe vetë kryetarja Aurora Dolenberg. Kishim edhe gazetare publiciste atje me temat veta. Po, kishim njaftë. Shumë e vlefshme ishte ky lideri mendoj folësin e doktor Skënder Brataj, drejtori i urgjencës kombëtare mjekësore, që kishin bën një ulumtim në lidhje me numrin mendoj në mënyrë statistikore edhe në mënyrë shumë të me shumë kompetencë edhe shumë cilësor ishte referimi i tij, për shkak se edhe ne na duhet, edhe ne në Maqedoni megjithëse kemi statistika, po është mirë që të sistemohet edhe të bëhet më koncis, që në përmje, se ajo ishte një temë e veçantë për të cilën mund të folesh vetëm për tan ditën për atë temë, edhe të shifë një protokolli i trajtimit, numrit të vdekjeve e mandej mund të folesh për protokollin e qasjes të veçanërisht të vdekshmërisë që në një periudhë ishte edhe në Shqipëri, në Maqedoni zinte vendin e parë vdekshmëria. Kjo është temë medicinale, po është shumë u shpjeguan shkaqet, po fatkeqësisht tash nuk patë mundësi të gjirojmë, nuk patë mundësi të kemi në studio. Me gjitha ti përmendëm edhe mësuam në dyja së paku, dëgjuam shumë shka. Ne dëgjuam shumë shka edhe duhet shumë emision, edhe pse nuk do të vim për sëri, se do të ka, i kene listë mjekët e tjerë të ri që do të cilët kanë qka të flasin në Maqedoni, që unë tash era e dytë për një interval kohet të shkurtë. Në ndesë ke qene edhe 6-7 vite, mos në dini kja që lutën, 6-7 vite nuk keni qene, për mi tak, kjo konferencia dhe sërish normal se ishte vetë janë nga Maqedonia, përënda edhe mund të ju marë live. Ishte vërte falimderit për konsideratën edhe për ftesën, se edhe pse të ndova pak, po të ndaj mbresa që
Edhe kënaqësinë që përjetova atje, se thash ishte një grup i veçantë, një grup që cilët rall shumë rall në bagazhin tim profesional që është kogja i madh i takova. Edhe secili dikun të në secilën sferë më vinte mirë që psikologjia mund të inkorporohesh, edhe më vinte mirë që ti jam e gatshme në çdo temë të faleminderit sinqerisht. Që ndatë ko erdhët dhe mundësuat edhe ju realizimin e këti emisioni, me shprej se ne sa do pak u munduam, do me thanë që të aprezentojmë konferencën e 10 me ratë të Federatës Mjekve Shqiptar për Europë dhe gjithë shka aty ndodhi në Malmo të Suedisë. Unë ju lë për të vazhduar me thënë ju të për të ndjekur programin ton, ndërkohë që me provitën e ardhshme do të shifemi si zakonisht të hënën e ardhshme. Deri atëherë, mirëmbëçje shikues të nderuar.